A keni një këshill apo një rekomandim çfarë duhet bëjnë vendet mes të cilave përfshihet edhe Shqipëria, Italia, Greqia apo dhe Turqia, të cilët shtrihen në një zonë sismike? Zoti Dolioni, çfarë mund të bëjnë, sepse tashmë të gjithë janë të shqetësuar dhe janë në panik? Credo che la cosa più importante sia a scala della nazione capire quale sia la più rëndësishme është shkala e një vendi, të kuptohet fuqia e magnitudës që mund të vijë në Shqipëri dhe në këtë bazë të llogariten tronditjet e tokës, lëkundjet që shkaktojnë rrëzimin e ndërtesave. Në këtë pikë Italia dhe Shqipëria duhet të vendosin të miratojnë një kriter sigurie maksimal ose për të kursyer mund të miratojnë një program me probabilitet. Kjo është një zgjidhje politike. Nga këndvështrimi social, janë qytetarët ata që pyesin se sa e fuqishme është ndërtesa për t'u rezistuar lëkundjeve. Pra duhet të hetohet fuqia e strukturave të ndërtimeve për të llogaritur nëse ato mund t'i rezistojnë tërmeteve. Sepse tërmeti i Durrësit ishte një tërmet që ndoshta nuk përfaqëson fuqinë më të madhe të tërmetit në Shqipëri, ndaj është e natyrshme që shqiptarët të pyesin veten nëse shtëpitë e tyre janë të sigurta për t'u rezistuar tërmeteve të asaj fuqie.